Durrësi ka veshur petkun festiv të festave të fundvitit. Mbrëmjen e së shtunës në sheshin Liria janë ndezur dritat e pemës në praninë e një numri të lartë qytetarësh ku mbizotëronin fëmijët. Një vit i pazakontë i shoqëruar nga masat kufizuese si pasojë e COVID-19 që duket se do të kushtozojë edhe festimet në natën e ndryrimit të viteve. Sheshi Liria, godinat pranti dhe rrugët kryesore të Durrësit janë dekoruar me drita dhe zbukurime. Në lidhje me dekorimin e qytetit për festa, ka reaguar edhe Lëvizja Socialiste për Integrim Durrës. Në një postim në rrjetin social Facebook, kjo forcë politike përcakton vlerën e shpenzuar e cila kap shifrën 800 milionë lekë, ndërsa qytetarët janë ende në çadra. Qytetarët në çadra, Bashkia Durrësit shpenzon miliona lekë për zbukurime dhe lule dekorative. Bashkia Durrës ka postuar një video me zbukurimet e qytetit për festa. Do të ishte mirë që bashkë me videon të publikonte edhe faturën milion lekësh për lule dekorative dhe zbukurimet. Dhe t'ju atërgoj mira banorve të Durrësit që po kalojnë dimrin në çadra dhe kontener, shkruhet në postim, duke theksuar se Durrësit nuk ka prioritet zbukurimin, por rindërtimin. Aq më tepër, me kosto afro 1 milion eurosh, me të cilën do t'ishin strehuar shumë familje të pastrea. Për mira familje të Durrësit, këto festa do të jenë të dyta që do të kalohen jashtë dhe larg shtëpive të tyre. Jo vetëm qeveria dhe bashkia nuk i kanë strehuar, por guxojnë të tallen me ato familje me shpenzime qindra milionësh vetëm për zbukurime. Përfundon deklarata e Lëvizjes Socialiste për Integrim të Qytetit Bregdetar.